Esselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh. Elhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa sahbihi wa men wala. Paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin me ju. Falënderimet tona si gjithmonë janë për Allahun fuqiplotë, ndërsa përshëndetjet janë për zotërinë e njerëzimit, për Muhamedin, familjen, shokët dhe të gjithë ata që e ndjekin rrugën e tij deri në amshim. Po takohemi sonte me lejen e Allahut tebareke ve teala për të filluar me një cikël të ri të ligjëratave që kanë të bëjnë me një libër tejet të rëndësishëm, librin e Imam Buhariut, i cili titullohet El Edeb ose Edukata. Është e rrugës dhe është pjesë e metodologjisë që në fillim të këtij cikli të prezantohemi me autorin, por njëkohësisht prezantohemi edhe me librin dhe disa prej veçorive të tij. Sigurisht se si emër për ju, Imam Buhariu nuk është i panjohur. Mirëpo, jo të gjithë mbase dinë edhe për disa detaje që kanë të bëjnë me jetën e tij, që kanë të bëjnë me tiparet e tij, që kanë të bëjnë me vlerësimin të cilin dijetarët e kanë bërë për Imam Buhariun. Prandaj sonte me lejen e Allahut tebareke ve teala do të mundohemi që të flasim paksa për Imamin, e të flasim po kështu ta kompletojmë ligjëratën edhe me një përmbledhje rreth librit për të cilin siç thamë, me lejen e Allahut tebareke ve teala, do ta kemi në fokus të takimeve tona mbase për për disa muaj. Buhariu njihet me këtë emër, ndryshe emrin e plotë e ka Muhammed bin Ismail. Ka lindur në qytetin Buhara, i cili sot është në pjesën perëndimore të Uzbekistanit. Ka lindur në vitin 194 sipas hixhretit ose 21 korrik me datën tonë 810. Kjo datë është e saktë për faktin se këtë Imam Buhariu e ka përmendur ta ketë gjetur me shkrimin e babait të tij. Pra datën e lindjes e ka cituar vetë imami duke thënë se babai i tij e ka shkruar në letër se Imam Buhariu ka lindur me 13 Shawwal të vitit 194 sipas Hixhretit. Buhariu në fakt është rritur jetim. Babai i ka vdekur duke qenë i vogël. Mirëpo, Allahu tebareke ve teala na ka treguar në Kur'an famëmadh dhe i dërguari i tij Muhamedi alayhi salatu wassalam në hadithet e tij se e, pastërtia shpirtërore, fetaria e, e prindit, vlerat e prindit reflektojnë edhe në edukimin e fëmijëve të e, tij. Prandaj imami e, është edukuar për faktin se babai i tij, edhe pse ka vdekur, e, ka lënë pas vete një pasuri, ka lënë trashëgimi disa të holla, që siç është shprehur në mënyrë personale, e, as edhe një dinar të vetëm nuk e ka fituar haram. Pra, ato të holla që ia ka lënë gruas së tij, nënës së Buhariut, ajo i ka shfrytëzuar dhe ka edukuar të birin dhe kanë dhënë efekt për faktin se kanë qenë para të fituara halal. E ju e dini që fitimi haram i pasurisë ndikon në gjithçka, ndikon në pengesat në rrugën me Allahun tebareke ve teala, më saktësisht ndikon në refuzimin e duas, ndikon në mungesën e bereqetit në jetë, e ndikon edhe tek edukimi i familjes. Një dinar haram mund të reflektojë në edukimin e gabuar, në keqedukimin e familjes. Prandaj fakti se e ka përmendur në mënyrë personale babai i Buhariut se pasurinë të cilën ia ka lënë gruas së tij, ka qenë e fituar halal, na bën të kuptojmë se edhe edukimi në vazhdim i Imam Buhariut është bërë i suksesshëm ngase thjesht ka pasur një prind të mirë, një baba të mirë, e ka pas një nënë edukatore, e cila të cilët në fakt janë munduar të edukojnë fëmijën e tyre në mënyrën në mënyrën më të mirë të mundshme. Është interesante të nderuar vëllezër se Imam Buhariu krahas humbjes së babait, duke qenë fëmijë e ka pas edhe një sprovë tjetër, një sprovë e cila ka qenë koxha e rëndë. Qysh fëmijë, imami ka humbur shikimin. Nuk ka parë. Tani paramendoni se si është ndjerë nëna e tij, kur në njërën anë nuk ka pas burrë, në anën tjetër e ka një fëmijë i cili tani më është sprovuar me sëmundjen e verbërisë. Prandaj, siç kanë përmendur biografët, e ka përjetuar shumë rëndë, ka qarë shumë dhe e ka lutur Allahun tebareke ve teala vazhdimisht. E ka lutur Allahun vazhdimisht, e ka lutur Allahun vazhdimisht derisa një natë Allahu tebareke ve teala në ëndërr ia ka dërguar Ibrahimin alayhi salam, i cili i ka thënë nënës së Buhariut se ke qarë shumë, je mërzitur shumë, mirëpo Allahu për shkak të lutjeve tua të shumta ia ka kthyer shikimin djalit tënd. Pra Imam Buhariut i është kthyer shikimi dhe kjo gjithsesi se është një prej mrekullive, është një prej mirësive të Allahut tebareke ve teala. Imam Buhariu ka filluar me nxënien e dijes duke qenë ende i ri. Ka filluar fillimisht tek dijetarët në vendlindjen e tij në Buhara, e më pastaj ka shkuar edhe edhe në vende tjera. Mirëpo duke qenë kështu i ri Imam Buhariu, krahas mësimit të Kur'anit përmendsh që ka bërë, ka arritur që të mësojë edhe disa vepra tjera përmendsh, pra i ka memorizuar të gjitha, është fjala për veprat e Imam Abdullah ibn Mubarekut dhe veprat e Waki ibn Xherrahut që kanë qenë dijetarë të njohur dhe në zë, i ka memorizuar të gjitha dhe këtë e ka bërë duke qenë ende në moshën 16 vjeçare. Në moshën 16 vjeçare, imami bashkarisht me nanën e tij edhe me vllain e tij kanë shkuar për ta bërë haxhin. Kanë shkuar nga Uzbekistani në Mekë për ta bërë haxhin, ku imami nuk është kthyer më. Pra, ka vendosur që të qëndrojë në Mekë dhe të merr dije, ndërsa nëna edhe vëllai i tij janë janë kthyer. Në fakt Imam Buhariu këtu mund të themi se ka filluar atë kërkimin profesional të të dijes, kërkimin e një profili të lartë të dijes, për faktin se ka marrë mësim në Mekë, pastaj ka marrë mësim në Medinë, pastaj ka shkuar në Egjipt, në Basra, në Kufa, në Bagdad, dhe siç kanë përmendur disa prej dijetarëve, më saktë Khatibi, ka thënë që nuk ka pasur dijetar të hadithit në kohën e vet, e që imami nuk ka shkuar për të marrë mësim prej tij. Pra nuk ka mësuar prej një dijetari, as prej 10 dijetarëve, as prej 100 dijetarëve. Është përmendur se Imam Buhariu ka marrë mësim prej më shumë se 1000 dijetarëve. Prandaj edhe mund të themi se është një gjigant, është një personalitet i përmasave të mëdha, është një dijetar i kalibrit tejet të lartë për faktin se është edukuar dhe ka kaluar nëpër dorën e më shumë se 1000 dijetarëve. Dijetarët e më saktë Ibn Haxheri e kanë bërë një lloj klasifikimi të dijetarëve që Imam Buhariu ka marrë mësim prej tyre. Ibn Haxheri ka bërë një klasifikim në breza, i ka ndarë në pesë breza, mirëpo fakti se ne po e prezantojmë këtu para jush dhe po mundohemi ta thjeshtësojmë sa më shumë, na ka bërë që të mos lëshohemi në disa detaje, por të përmendim vetëm disa emra sa për ilustrim. Ka mësuar prej Muhammed bin Abdullah Ansarit, prej Mekki bin Ibrahimit, prej Adem bin Ebi Ijasit, prej Sulejman bin Harbit, prej Ali bin Medinit që është emër i njohur, prej Jahja ibn Meinit, pastaj ka mësuar po kështu edhe prej Imam Ahmedit, prej Ebu Hatim er-Razit, e madje në disa raste vetëm sa për dobi për ta përmendur, ë Imam Buhariu ka mësuar edhe nga nxënësit e tij. Pra ka qenë mësues, po njëkohësisht edhe nxënës i tyre dhe kjo nuk është e panjohur në historinë e shkencave islame. Ka dijetarë të shumtë që kanë marrë mësim nga nxënësit e tyre dhe i kanë mësuar në të njëjtën kohë dhe i këtillë ka qenë edhe Imam Buhariu. Nëse imami ka marrë mësim prej 1000 dijetarëve, Ata që kanë marrë mësim prej tij janë vërtet shumë. Llogariten me me mijëra, me dhjetëra mijëra madje, përmendet se në Bagdad, kur Imam Buhariu ka mbajtur ligjëratat e tij, kanë marrë pjesë deri në 20000 veta. Në Bagdad kanë marrë pjesë deri në 20000 veta, ndërsa ata që e kanë dëgjuar librin e tij Sahih, libri që konsiderohet më i sakti pas Kur'anit, kanë qenë 90000 veta. Pra një numër jashtëzakonisht i madh, një numër që tregon për për rëndësinë që Imam Buhariu ka pasur dhe për vlerën që libri i tij Sahih ka pasur. Imam Buhariu është mësuesi i disa emrave të mëdhenj, për shembull, ne jo rrallë e citojmë në ligjëratat tona, e lexojmë në libra Imam Muslimi. Imam Muslimi është autori i librit Es-Sahih, që konsiderohet libri më i saktë pas librit të Buhariut. Pra është një vëllim, një libër në cilin janë përmbledhur hadithet e Muhamedit alayhi salatu wassalam dhe i cili konsiderohet menjëherë pas librit të Buhariut, libri më i saktë, e pikërisht Imam Muslimi ka qenë nxënës i Imam Buhariut dhe siç do ta vërejmë me lejen e Allahut tebareke ve teala, konsiderata e tij për Imam Buhariun ka qenë deri në qiell. Pra ka pas një vlerësim jashtëzakonisht të lartë, një vlerësim tejet të madh, i cili vërtet është me me rëndësi. Po kështu ka marrë mësim prej Imam Buhariut edhe Tirmidhiu, është autori i Sunenit. Ekzistojnë 6 libra, për shkak se do t'i përmendim me lejen e Zotit gjatë ligjëratës, 6 libra që konsiderohen si referenca bazë në hadithe. Sahihu Buhariut, Sahihu Muslimit, Suneni Tirmidhiut, në fakt vjen Suneni i Ebu Davudit, i Tirmidhiut, i Ibn Maxhës dhe Nesaiut. Pra janë këto 6 libra që konsiderohen si libra referenciale në hadith. Dhe prej këtyre e, e, librave, autorëve të tyre, dy që konsiderohen tejet të rëndësishëm, Muslimi dhe Tirmidhiu, Tirmidhiu kanë qenë nxënës të të Imam Buhariut. Imam Buhariu përmendet për vlera jo vetëm shkencore, por edhe vlera fetare. Pse po e them këtë nderuar vëllezër dhe pse ka rëndësi kjo, është për faktin se ne jo rrallë në kohën tonë, në kontekste tjera jo fetare, gjejmë personalitete të cilët ndoshta dallojnë në një fushë, Për shembull mund të jenë shkencëtarë shumë të mëdhenj. Mirëpo në qoftë se shpalos detaje nga jeta e tyre, kupton se janë njerëz të tmerrshëm, janë monstruoz, janë njerëz që ë ndoshta irritohesh me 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 rastin, momentin që njihesh me këto detaje. Alkooliqar, njerëz të dhunshëm, njerëz që mund të jenë të pandershëm, edhe pse janë shkencëtarë. Ndërsa tek dijetarët musliman, kjo gjë nuk ekziston, prandaj kur flasim për Imam Buhariun dhe për dijetarët musliman, flasim njëkohësisht edhe edhe për vlera. Imami përmendet që ka qenë i përkushtuar shumë në në faljen e namazit, ka fal namazin si imam dhe veçmas në në teravi në secilin prej rekateve ka kënduar nga 20 ajete. Gjatë një muaji ka përmbyllur e ka bërë hatme Kur'anin në namazin e teravive, pastaj çdo ditë të Ramazanit, gjatë ditës, nga sabahu deri në aksham e ka bërë një hatme, pastaj çdo tretën natë të Ramazanit e ka bërë një hatme tjetër, që nënkupton se imami gjatë gjatë një muaji në Ramazan i ka bërë 40 hatme. I ka bërë 40 hatme, e ka lexuar plus Kur'anin si si imam, pra thjesht flitet për për një përkushtim të tij në në namaz. Mirëpo, ju siç e dini, fetaria nuk është gjysmake. Një musliman nuk konsiderohet i mirë vetëm nëse fal namaz, vetëm nëse këndon Kur'an, një musliman konsiderohet i mirë edhe për raportet të cilat i ka jashtë xhamisë. Prandaj ne gjejmë Buhariun tek dallon edhe në këtë aspekt shumë. Thot kam ymyd se Allahu tebareke ve teala nuk do të më merr në llogari për përgojimin e asnjë njeriu. Ne ndoshta gjatë ditës me dhjetra herë i përgojojmë njerëz, i shajmë, i fyejmë ose shkruajmë keq ose bëjmë gibet ose ndërsa imami thotë se ka jetuar 63 vite dhe nuk nuk e ka përgojuar as edhe një herë të vetme asnjë asnjë njeri. Ë është interesante se ky moral ose them ky tipar i moralit ka reflektuar edhe në punën shkencore të tij. Dhe kjo është ajo që në fakt i jep hijeshi edhe e bën më të bukur edhe më joshëse edhe më tërheqëse punën e tij. Dijetarët musliman në disa raste kur për shembull përgojimi. Kanë përmendur rastet kur lejohen dhe në përshkrimin e dikujt para po them gjykatësit ose në librat e hadithit kur përmenden biografitë, përmenden në mënyrë të drejtpërdrejtë edhe disa tipare negative, për shembull, thuhet se filan transmetuesi ka qenë gënjeshtar, ndërsa kjo nuk është vërejtur tek Imam Buhariu. Ibn Haxheri, Allah, Imam Dhehebiu më falni, Allahu e mëshiroftë, ka thënë se Buhariu në punën e tij shkencore është kujdesur shumë edhe në shprehjet të cilat i ka përdor. Pra kur ka folur, Buhariu konsiderohet mjeshtri i njohjes së dobësive të hadithit. Konsiderohet autoritet, konsiderohet referencë në këtë aspekt. Dhe kur ka folur, ka thënë kësisoj, kam rezerva në hadithet e filanit. Nuk ka thënë që filani po gënjen, që filani siç mund ta përdor dikush drejtpërdrejt, është gënjeshtar ose ndonjë term edhe më të rëndë ose jo, ka thënë kam rezerva në hadithet e filanit dhe Imam Dhehebiu ka thënë se sa herë që e përdor Buhariu këtë shprehje, për qëllim është se hadithet e këtij personi janë të dobëta. Pra, është kujdesur edhe në aspektin e raporteve me të tjerët, mirëpo ky moral ka reflektuar edhe edhe në punën e tij, në punën e tij shkencore. Buhariu ka qenë dijetar dhe autoritet në fushën e hadithit pa asnjë dyshim. Ka qenë prej atyre që, siç ka thënë në mënyrë tekstuale personalisht, ka thënë unë i kam memorizuar 100.000 hadithe të sakta dhe 200.000 të tjera të pasakta. Pra në memorien e tij, imami ka pasur 100.000 hadithe të sakta dhe 200.000 hadithe të tjera të pasakta. Po ashtu ka thënë kësisoj kam shkruar hadithe prej më shumë se 1000 dijetarëve. Prej secilit prej tyre kam shkruar të paktën 10.000 hadithe. 1000 dijetarë, prej secilit nga 10.000 hadithe, tani mund ta merrni parasysh se sa shumë i është përkushtuar imami, imami hadithit. Prandaj nderuar vëllezër, kur ne e, flasim për Imam Buhariun dhe kur ne shohim mendimet e të tjerëve për Imam Buhariun, kuptojmë se sa vërtet ka qenë i madh Buhariu. Mësuesi i tij, Ali ibn Medini që njëherësh konsiderohet ndoshta prej atyre emrave më të spikatur të mësuesve të Buhariut, ka dëgjuar një ditë se imami e ka lëvduar imam Ali ibn Medinin. Ka thënë se unë nuk e kam parë veten të vogël para askujt përveç se para Ali ibn Medinit. Dhe kur e ka dëgjuar këtë fjalë Aliu, Allahu e mëshiroftë, e ka kuptuar se bëhet fjalë për modesti, edhe pse në fakt ka qenë dijetar i pakontestueshëm dhe ka thënë kësisoj, Buhariu nuk ka parë dijetar të ngjashëm me veten. Pra, ka marrë mësim prej 1000 dijetarëve, ju ka dhënë mësim me dhjetra mijëra nxënësve në mesin e tyre dijetarë shumë të mëdhenj, ka shkuar në në vende të ndryshme, mirëpo nuk ka parë dijetar të ngjashëm me me e, veten e tij. Amr bin Ali Fellasi ka thënë atë hadith që Buhariu nuk e di, ai nuk është hadith. Pra po flasim për dikë që nuk është thjesht një dijetar i hadithit, nuk është thjesht një njohës i hadithit. Mirëpo është një emër, është një autoritet, është dikush që sipas këtij dijetari, nëse nuk e din një hadith, atëherë ai nuk është hadith. Ai tekst nuk është nuk është hadith. Dhe kjo flet për për vlerën që ka pasur Buhariu. Nxënësi i tij Tirmidhiu ka thënë kësisoj, nuk kam parë në Irak dhe as në Horasan mësues më të ditur për dobësitë dhe për historikun e haditheve se sa Imam Imam Buhariu. Një ditë Imam Muslimi ka diskutuar me Imam Buhariun përkitazi me një hadith. Dhe kur imami i ka treguar se hadithi për të cilin po flet ka disa dobësi, Imam Muslimi është mahnitur dhe ka thënë o imam, ty vetëm ai që është ziliqar të urren dhe e, nuk ka dhe dëshmoj se në dynja nuk ka të ngjashëm me ty. Paramendoni dijetari ndoshta dhe pa dyshim Në mesin e dijetarëve më të mëdhenj të hadithit, Imam Muslimi e jep këtë vlerësim për Imam Buhariun, duke thënë se nuk ka të ngjashëm me ty në këtë dynja sa i përket sa i përket hadithit. Po kështu edhe Imam Ahmedi, që siç e përmendëm ka qenë mësues i Imam Buhariut, ka thënë Horasani nuk ka nxjerr një dijetar të ngjashëm me Imam Imam Buhariun. Ibn Kethiri e ka përshkruar si imami i hadithologëve të kohës vet. Imam Buhariu, të nderuar vëllezër, për shkak të kohës po e reduktojmë që të mos mos na merr kohë shumë, ka qenë autor i disa veprave tejet të njohura. Libri Es-Sahih, Sahih i Buhariut, është libri në të cilin janë përmbledhur hadithet më të sakta të Muhamedit alayhi salatu wassalam. Krahas tyre Imam Buhariu është autor edhe i disa veprave tjera në fusha tjera, të cilat janë jo pak të rëndësishme. Është autor edhe i veprës El Edeb, etika, të cilën ne me lejen e Allahut tebareke ve teala do ta do ta shpjegojmë. Imam Buhariu gjatë jetës së tij ka përjetuar sprova të ndryshme. Ka qenë jetim, ka mbetur si ri vetëm për t'u edukuar, pra nëna dhe vëllai i tij janë kthyer në vendlindje, ai e ka marrë botën në sy dhe ka marrë dije. Pastaj kur është bërë autoritet, është kthyer në Nejsabur dhe aty kanë filluar që ata që në fillim kanë shfaqur atë mikpritjen, atë respektin, për shkak të zilisë së madhe, kanë filluar që të shpifin për Imam Buhariun. Kanë shpifur aq sa imami është detyruar që të largohet prej aty dhe ka shkuar në Buhara, në vendlindjen e tij. Edhe në vendlindje ka qëndruar për një kohë, mirëpo ka filluar një, si them, një mospajtim ndërmjet tij dhe guvernatorit të Buharës. Guvernatori ka shfaqur respekt për Imam Buhariun, mirëpo ka kërkuar diçka që imami ka konsideruar që është e ulët dhe nuk përkon me një personalitet, me një dijetar të fesë, siç duhet të, të jetë dijetari. Ka kërkuar që imami të shkojë në shtëpinë e tij dhe t'ia mësojë fëmijët. Pra që të mbajë kurse të veçanta me këto shprehjet tona të sotme, vetëm për fëmijët e tij. Imami ka refuzuar, për arsye se dija është më e madhe dhe dija është ajo që ne duhet t'i shkojmë e jo dija të shkojë. Pra, njerëzit duhet të vijnë për të marrë dije dhe jo hoxha të shkojë që ta veçojë dikë prej të tjerëve. Pastaj janë munduar që ta gjejnë një lloj kompromisi, atëherë ka thënë do të shkosh në një xhami ku prezent do të jenë vetëm fëmijët e mi. Pra, përderisa nuk po pajton që të vish tek unë në shtëpinë time, atëherë po shkon në një xhami ku do t'i mësosh vetëm fëmijët e mi, edhe këtë e ka refuzuar imami dhe Për këtë shkak kanë filluar madje edhe me disa akuza dhe imamin e kanë e kanë larguar nga vendlindja e tij dhe kësisoj Imam Buhariu ka shkuar në Samarkand ku edhe në moshën 62 vjeçare në natën e fundit të Ramazanit në vitin 256 e ka gjetur vdekjen. Pra, ka jetuar plot 62 vite dhe është varrosur ditën e Fitër Bajramit menjëherë pas namazit të drekës. Kjo ishte një biografi përmbledhëse rreth Imam Buhariut, ndryshe, siç e dini, ka me dhjetra, e ndoshta qindra vepra që kanë trajtuar qoftë në kuadër të tyre, qoftë si libra të veçanta, biografinë e Imam Buhariut. Ne thjesht e bëmë një përmbledhje sa për të bërë hyrjen në këtë cikël të ri të ligjëratave që do të mbajmë me lejen e Allahut tebareke ve teala. Ne, siç përmendëm, do të shpjegojmë një libër të Imam Buhariut. Është fjala për librin El Edeb, i cili konsiderohet një prej librave më të mirë të imamit, por edhe më të mirë absolutisht të llojit të vet. Ë libri ë është prej atyre ë përmbledhjeve që dallojnë për përmbajtjen e begatë dhe për numrin e saktë të haditheve. Pra, është një libër i cili tek dijetarët është klasifikuar si libër i veçantë, si libër i cili ë është i një rëndësie për faktin se imami siç dihet në librin bazë që e ka në librin e sahih, domethënë libri sahih që që quhet, që njihet kësisoj, ë kapitullin e 78 ia ka kushtuar etikës. Mirëpo, për shkak se ky kapitull është tejet i rëndësishëm, atëherë Imam Buhariu nuk ka mjaftuar vetëm me kaq. Krahas librit Es-Sahih e ka veçuar këtë kapitull dhe e ka zgjeruar dhe e ka shkruar një libër të veçantë. Një libër i cili është është ë shumë shumë me rëndësi për faktin se siç kanë përmendur kritikët, siç kanë përmendur studiuesit, ky libër ka 644 kapituj me 1322 hadithe. Pra janë 644 tema me 1322 hadithe dhe kjo, siç ka thënë Albani, Allahu e mëshiroftë, flet për përmbajtjen e begatë që ka ky libër. Krahas kësaj, ky libër dallon prej librit Es-Sahih për faktin se jo të gjitha hadithet janë të sakta. Mirëpo, Albani që e ka bërë edhe vlerësimin e librit, ka thënë se 3 të katërtat e haditheve janë të sakta, ndërsa vetëm 1/3 nuk janë nuk janë të sakta. Ajo që e dallon këtë libër, të nderuar vëllezër, dhe pse e bën joshës edhe tërheqës, krahas përmbajtjes, është fakti se në të Imam Buhariu ka përmendur hadithe që nuk janë në gjashtë librat që ne i përmendëm pak më parë. Pra hadithe që janë të sakta dhe të cilat nuk janë në gjashtë librat bazë të haditheve që ne i përmendëm i përmendëm pak më parë. Ë Buhariu këtë libër e ka filluar jo siç fillojnë rëndom librat, pra nuk ka bërë një parathënie në këtë libër, nuk ka shkruar një parathënie, mirëpo e ka filluar drejtpërdrejt me përshkrimin e një prej kapitujve që ne me lejen e Allahut tebareke ve teala do ta do ta përmendim në në javën që vjen. Imami e ka, e ka ndarë librin në kapituj, siç përmendim janë 644 kapituj, ku ka përmendur hadithe. Krahas haditheve ka përmendur edhe thënie të sahabeve, madje siç kanë përmendur kritikët, ndonjëherë Imam Buhariu ka përmendur edhe tefsire, edhe interpretime të sahabeve, për shembull, e ka përmendur në, në disa raste, e ka cituar Abdullah ibn Abbasin radiallahu anhuma dhe interpretimet që ai i ka bërë ajeteve të caktuara. Po kështu Imam Buhariu ka përmendur një hadith në më shumë se një kapitull. Pra e ka përsëritur hadithin, mirëpo sa herë e ka përsëritur hadithin, ka sjell diçka të veçantë, qoftë në sened, qoftë në metën, qoftë në vargun e transmetuesve, qoftë në tekstin e haditheve. Po kështu i ka shpjeguar ndonjëherë disa fjalë që janë të paqarta në hadithe, sikur që i ka cituar edhe edhe dijetarët që kanë dhënë mendime ose kanë folur rreth domethënieve të këtyre fjalëve. Ajo që edhe do doja ta përmbyll me të nderuar vëllezër, ajo që mendoj se parashtrohet si pyetje dhe mbase dikujt edhe mund t'i interesojë përse pikërisht e kemi përzgjedhur këtë libër. Ne e pamë që ky libër është i veçantë, ky libër ka autor një njeri që ka vlera të jashtëzakonshme shkencore, një emër që është i besueshëm tek muslimanët, mirëpo cila është rëndësia e tij që ne ta përzgjedhim në këtë kohë kur kemi libra të shumtë që mund t'i shpjegojmë, kur kemi tema të ndryshme që mund t'i rrahim, kur kemi mesele dhe probleme me të cilat ne ballafaqohemi dhe të cilat kanë zgjidhje. Sigurisht se këtu qëndron edhe arsyeja pse ne kemi përzgjedhur këtë libër. Pikërisht për shkak të këtyre problemeve, për shkak të kësaj gjendjes në të cilën ne jemi, për shkak të kësaj dekadencës shpirtërore dhe morale që ne jemi duke përjetuar, e kemi përzgjedhë edhe këtë libër. Allahu e mëshiroftë Albani kur e ka bërë hyrjen e, e librit, kur e ka bërë kritikën, ka përmendur një dijetar të quajtur me emrin Abdurrahman El Jemani El Muallemi, i cili ka thënë kësisoj. Ë konsideroj se ymeti sot është sprovuar me probleme të ndryshme, me halle, me brenga të ndryshme. Dhe ilaçi i vetëm i shërimit të sëmundjeve të ymetit fshihet në etikën e vërtetë profetike dhe në zbatimin e saj në praktikë. Pra, ymeti është duke përjetuar një situatë të rëndë, një gjendje të rëndë, është duke i kaluar nëpër një periudhë tejet të rëndë. Dhe problemi qëndron për shkak se ymeti është larguar nga etika profetike. Sot në mesin e muslimanëve mund të hasësh gjithçka, mirëpo fatkeqësisht jo dhe etikë profetike. Pra ka mungesë të madhe të të zbatimit të etikës profetike në praktikë, prandaj ilaçi ose çelësi i zgjidhjes së problemit të ymetit fshihet pikërisht në zbatimin e edukatës, e moralit, e etikës profetike. Dhe vazhdon tutje ky dijetar dhe thotë, ë prej librave më të njohur në fushën e etikës, pra tani po e përshkruan problemin, po e përshkruan zgjidhjen, po ofron edhe një ilaç, thotë prej librave më të njohur në fushën e etikës është libri i Imam Buhariut, El Edeb, i cili është libri më i mirë për t'ju përkushtuar. Pra, është një libër që nuk je nuk konsiderohet humbje kohe në qoftë se e lexon, është një libër që nuk konsiderohet humbje energjisë në qoftë se merresh me të, është një libër i cili vërtet ia ia vlen që ne ta lexojmë. Po kështu Abdusselam Mubarekfuri duke folur për këtë libër ka thënë se në kohën tonë ne jemi duke u ballafaquar me probleme të shumta. E ka thënë këtë fjalë që konsideroj të nderuar vëllezër është është maksim sa i përket sa i përket mesazhit që e përçon morali islam në përgjithësi. Ka thënë është e vërtetë se njeriu arrin të bëhet njeri nëpërmjet këtij libri. Pra, me ato shprehje tona që e kemi se kur themi për dikë ky është njeri, e kemi për qëllim që është i formuar, që ka vlera, që ka tipare, që ka moral, që ka etikë të mirë, dhe ky dijetar Abdusselam Mubarekfuri ka thënë se njeriu bëhet njeri pikërisht nëpërmjet nëpërmjet këtij libri. Ë e veçmas në kohën tonë kur kjo pjesa e moralit islam, kjo pjesa e, e civilizimit islam që ka mbetur, është rrëmbyer nga kultura e, dekadente evropiane. Pra, ne si muslimanë realisht jemi të gjymtuar, kemi mbetur mrapa dhe ka shumë gjëra që neve fatkeqësisht për shkak se jemi larguar prej fesë na mungojnë dhe fatkeqësisht në këtë gjendje ne nuk mendojmë për t'u kthyer tek feja. Mirëpo jemi joshur nga kultura evropiane. Prandaj thotë që çdokush që e lexon këtë libër arrin që të formohet dhe të bëhet njeri me kuptimin e plotë të fjalës, arrin që të bëhet musliman me kuptimin e plotë të fjalës dhe ne e lusim Allahun tebareke ve teala që Allahu të na mundësojë të përfitojmë prej këtij libri, Allahu të na mundësojë që të jetojmë me mësimet e tija në takimet tona që do t'i kemi javën në vazhdim, do të bindemi për vlerat e këtij libri, do të bindemi për mesazhet e çmuara të tij, do të bindemi se sa i rëndësishëm është që ky libër të jetë në mesin tonë me lejen e Allahut tebareke ve teala, po kështu dua që të bëj edhe një lloj premtimi, për shkak se unë e kam filluar tash e sa kohë studimin dhe shërbimin ndaj këtij libri, me lejen e Allahut tebareke ve teala, kam ymyt tek Allahu që kur ta mbarojmë shpjegimin, do ta keni edhe të botuar në shqip. Do ta keni edhe të botuar në shqip me lejen e Allahut tebareke ve teala. Pra, do ta bëjmë një lloj kurorëzimi të punës sonë, ndoshta disa mujshe, dhe në fund me lejen e Allahut tebareke ve teala, Këtë libër do ta keni të pranishëm në duart tuaja edhe në gjuhën tonë. Allahu na faltë për çdo lëshim, për çdo sukses ne i detyrohemi vetëm atij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.